Në kulëm të sezonit turistik, shqiptarët tashmë mund të udhëtojnë drejt Italisë edhe për turizëm, duke bërë vetë karantinim prej 5 ditësh. Autoriteti portual në Durrës ka bërë të ditur me anë të një postimi në faqen e tij zyrtare, se duke filluar nga data 31 korik, pra sot, 2021, shtetasit shqiptarë lejohen të udhëtojnë nga Shqipëria drejt Italisë për turizëm duke bërë 5 ditë vetë karantinim. Në njoftimin e ti, APD bën të ditur gjithashtu edhe rregullat që duhet t'i nënshtrohen udhëtarët. Të gjithë pasagjerët që udhëtojnë nga Shqipëria duhet të paraqesin testin PCR të 72 orëve para nisjes ose testin antigjenik të 48 orëve të fundit. Kjo vlen edhe për pasagjerët që janë vaksinuar. Nëse pasagjeri nuk është i vaksinuar dhe nëse nuk ka një cikël të plot vaksinimi, ai duhet të paraqes rezultatin e një kontroli biologjik deri në 72 orë para nisjes ose të ekzaminimit antigjenik të kryer në më pak se 48 orë para nisjes. Fëmijët nën moshën 6 vjeç nuk kanë nevojë për test PCR. Personat që udhëtojnë në më pak se 120 orë në Itali për arsye të vërtetuara pune, shëndeti ose emergjence nuk janë të detyruar të bëjnë karantinën. Pasagjerët duhet të respektojnë karantinën 5 ditore në Itali në adresën e shkruar në formularin përkatës. Çdo pasagjer që lundron nga destinacionet e Italisë drejt Shqipërisë duhet të plotësojë formularin e vetë deklarimit. Teksa plotësojnë formularin, pasagjerët duhet të zgjedhin listën e vendeve. Këto rregulla, sipas autoritetit portual të Durrësit, janë në fuqi deri në datën 30 gusht 2021.